Mirë, kemi ndjekur kështu fjalën e Zotit Basha dhën për mediat e kësaj rikthehemi edhe një herë dokumentit të dërguar OSBE-s i firmosur nga dy bashkëkryetarët Enkelejd Alibeajt dhe Damian Gjiknuri ku shkruhet se i nderuar Zoti Mekaçi, më lejoni fillimisht të shprehim falënderimet dhe mirënjohjen e thellë për kontributin që OSBE ODIHR ka dhënë gjatë këtyre viteve për zhvillimin dhe konsolidimin e demokracisë në Shqipëri dhe në mënyrë të veçantë në një prej themeleve të rëndësishme të saj, siç janë zgjedhjet. Me vendimin numër 12 datë 10/2/2022 të ndryshuar, ku vendi i Shqipërisë ka miratuar ngritjen e Komisionit të posaçëm parlamentar për realizimin e reformës zgjedhore. Komisioni ka për detyrë hartimin e ndryshimeve legjislative për reformën zgjedhore në veçanti trajtimin e rekomandimeve të raporteve të OSBE-ODIHR për zgjedhjet e 25 prilli 2021 dhe për zgjedhjet e mëparshme të patrajtuara, rekomandimeve të institucioneve përgjegjëse për zgjedhjet, të partive politike parlamentare dhe organizatave jo fitimprurse. Për këtë arsye, ashtu siç ram dakord me përfaqësues të OSBE-ODIHR në takimin e zhvilluar në dhjetor 2023, ku diskutuam punën e komisionit dhe nevojën që pranë komisionit të vendoset në dispozicion ekspertiza e ODIHR, kemi kënaqësinë që në emër të komisionit të posaçëm parlamentar për realizimin e reformës zgjedhore, ju paraqesim kërkesën për të kontribuar me ekspertë të fushës së zgjedhjeve të ODIHR-it për të asistuar punën e këtij komisioni. Mënyra e komunikimit të ekspertëve të caktuar nga ju me Komisionin e Reformës Zgjedhore mund të përcaktohet në vijim të bashkëpunimit tonë të mëtejshëm. Duke ju falenderuar paraprakisht për gatishmërinë dhe bashkëpunimin tuaj, bashkëkryetarët Damian Gjiknuri dhe Enkelejd Alibeajt. Kjo ka qenë pra letra e firmosur nga dy bashkëkryetarët, duke bërë me dije nga burimet që këtë javë pritet të mblidhet Komisioni i Reformës Zgjedhore.